hamdet, falënderimet e tona, ashtu qysh dimni, dhe mbi atë që dimni, qofshin gjithmonë për të madhin Allah, Dhul Gjelal, sa jashtë I vetmi që meriton falënderim, sepse ai s'ka fillim, ai s'ka mbarim, ai është I gjithdijshëm, I plot fuqishëm, jep jetë, merr jetë, përcakton gjini e jep furnizim. Të qofshim I fal I madhi Allah, për çdo dhunti që na I ke dhuru, e si kur të filloj me I numru, asnjani prej neve, të mirat e shumëta që na I ke dhuru, nuk mujna me I numru. Po si gjithherë, edhe në këtë gjuma I madhi Allah, të falenderojmë që na I ke mbush zemrat tona me imanin e pastërt për ty. Iman që I jep shije jetës ton, veprimtaris ton, vendit ton, ardhmëris ton, dynjas ton e ahiretit ton. Të falenderojmë I madhi Allah që I mbushe koka tona me një huri të pastërta për këtë botë, me një huri që na motivojnë për këtë botë, për njerëzit e kësaj bote, për të mirat dhe mirëqenjen e kësaj shoqërie. Të falenderojmë I madhi Allah Dhul Gjelal që na I mbushe gjoksa ton me dashuri, me respekt, me mirëkuptim, me falje, me humanizëm. Të falenderojmë I madhi Allah që na dhurove prind, që na dhurove bashkëshorte, që na dhurove evlad. Të falenderojmë I madhi Allah që na furnizon në çdo ditë dhe në çdo natë, që ndoshta edhe shpeshherë nuk jemi edhe aq meritor. Për shëndetet dhe selamat qofshin për mësuesin e njerëzisë, për njeriu në më paqësor të rruzullit toksor, për njeriu që gjumë ati kur nuk ofendoj njeri, musliman e jo musliman, për njeriu që dorë ati kur nuk unë ngret ndaj as kujt, duke përfshin edhe familjen dhe bashortën e vetë, për njeriu e kësoj bote dhe të botës tjetër, shefaqjin e parë dhe të fundit, nesër kur do dalim para Allahut Dhul Gjelal, ku nuk ka dobi prej mallit as evladit, do të jetë Muhammed Mustafaja, ai I cili do të ndërmjetësoj për gjithë ata dhe ato, cilat kanë thonë la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah, kanë besu, kanë shqiptu, kanë vepru, kanë jetu dhe kanë dërzu fja shpirtin me la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Të dashurit e mi, vëllëzër dhe ju motra, ky din islam është din I orientimit, ky din islam është din I udhëzimit për mbar njerëzit. Mirë po, nga ky udhëzim, nga ky orientim, përfitojnë vetëm ata të cilët din të vlerësojnë, din të çmojnë dhe din të hapin gjoksin para të mirës dhe para të vërtetës. Na mëson kjo fe që gjithmonë në situata të ndryshme besimtari I vërtet duhet të qëndroj krah të vërtetit dhe të vërtetës. Për Zotin e lum, po betohem, për Zotin e lum, një pjesë të këtyve porosive hynore t'i kishim prekur, shiju dhe praktiku, besimtarët nuk do të ishin në gjendjen që neve jemi sot. Në javën e kalume ndodhi një zonk, një anije e bllokoi një kanal ku kret ekonomia botërore globale kalon aty pari. A janë shte muslimanve? E qëndrun me qindra mira anije, me biliarda euro mallra aty, kalojnë na për muslimant, e muslimant e shkret, as durbim e pas ju për t'i shiqu. I mos flasmi për mi shijuën, e na për tokat e tona kalojnë këto gjëra, dhe I posedojnë këto mirësi, mirë po neve na ka kaplu gjumi I arushës, 6 mujore sezonit të dimrit. E ky din islam, a thot, këthjel në obesimtar, këndel në oju njerëz, ju keni shumë dhunti, shumë mirësi, shumë pasuni, shfrytëzani, punani dhe ngritni nivelin e juaj. E I madhi Allah Dhul Gjelal,
thot në Kur'an, në lidhje me atë që filluam. Irhamu man fil ardi, irhamukum man fis sama. Keni mëshirë ndaj atij që është në tokë. Allahu kom ju mëshiru juve prej qiellit. Respektoni këtë që është në tokë, nderoni këtë që është në tokë. Allahu kom ju nderu dhe kom ju respektu nga qielli. Ndihmane atë që është në tokë. Allahu kom e ju ndimu juve prej qiellit. Falne atë që është në tokë. Une kom e ju fal prej qiellit, kom e ju fal. Pastaj vazhdon. Wallahu fi auni l'abd, ma kana l'abdu fi auni l'akhi. Zoti Gjeleshanuhu do t'jetë në ndimën e robit të vetë, deri sa ai të jetë në ndimën e vllaut të vetë. Ndima vllaut ka më marë mu dhe ty, kur na jemi në ndimën e vllaut tonë. Ndima vllaut për neve ka më ndërprej, në atë moment kur ndima jonë nuk është në karshe me vlohën ton, me shokën ton, me kojshin ton, me bashkëfshatarin ton, me bashkëkolegën ton, për deri sa nuk ndimojmë në një tjetrin, edhe Allahu Dhul Gjelal komë në privu nga kjo mirësi. Pastaj vazhdojmë profetit duke thonë, el muslim, ehul muslim, laja dhlimuhu, muslimani, është vllai muslimanit, nuk i ban pa drejtësi atina. Jemi arë në një kohë dhe në një situatë ku jo muslimanët janë të sigurt nga dora e muslimanit, edhe elhamdulillah që jemi të ktill, sepse neve nuk jemi shkatrus, neve nuk jemi çrregullues, neve nuk jemi kanibal, ne jemi musliman që ju kemi nënshtruar Zotit dhe urrejmë çdo dhunë dhe çdo padrejtësi. Ama vesh muslimant nuk janë të sigurt nga dora e muslimanve. Vesh vllau nuk është i sigurt nga vllau. Sa do të bësh problem, ty të kam shok, je vllai im. Ti më përkrohe mua, je vllai im. Ti je me mendimin tim, ti je vllai im. E kundërta, ti je armiku im. Jo mërdashurit e mi, ti nuk mundesh më pajtu ndoshta me mua po me tjetrin. Po përsëri jemi miq, shok, vllazën, shqiptar, jemi besimtar. Mendimi im është i vërtet, po ka mundësi më kanë edhe gabim. Mendimi jot është gabim, po ka mundësi më kanë edhe i vërtet. Unë edhe ti në këtë pikë nuk pajtohemi, po i kemi edhe 99 pikë tjera ku neve mund të pajtohemi. Hajde ta folmi njëri tjetrin atë pikën ku s'pajtohemi, e të punojmë në 99 pika aty ku i kemi do thotë të përbashkëta. Nuk do të jetë qëllimi jonë, nuk do të jetë qëllimi i ynë me e fitu debatin, qëllimi i ynë do të jetë me e përfitu zemrat e masës, se edhe zatën nga njëherë edhe nuk të duhet me fitu ndaj dikujna, mirë po fitimi ma i madhë, ashtë kur të fitoj zemrat e të tjerve, ashtë një fati madhë që kemi Kur'anin azimushan paraneshë, Kurani na e spjegon gjërat para se me ndodh, na bën të vëdishëm para se me orë dita, e që me u habit neve në atë dit. Janë dy citate në Kuranin Kerimin që muslimanët e parë para 1443 viteve më shumë, zemrat, shpirtrat, mendjat i kanë qetësu, sepse ndoshta i kanë pas të tranditura. Në ditën e kiametit, kur çdo njeri nga ne do t'i vjen libri i jetës së tina me të gjitha ngjarjet edhe me të gjitha veprat e tij të shkruara, të filmuara, të incizuara, të fotografuara, në atë ditë që shumë zemra do të çuditen dhe do të trazohen. Nuk ka nevojë në atë moment mu çudit dhe mu trazu. Na e kemi tash Kur'anin azimushan që po na i tërheq vërejtjen. Kujdes çka po shkruani, e për atë ditë shkruani për me u gëzu, jo për me u tronditën në ditën e kiametit. Njeriu do të thotë sikur të mos kishte ardhur libri veprave të mia. Do të thotë sikur mos të kisha ekzistuar fare hiç, sikur mos të isha lind fare hiç, sikur mos të kisha jetuar fare hiç, më mirë mos ta kisha pasur atë post,
Ma mirë mos ta kisha pas atë pasuni, ma mirë se sa ta shfrytëzoja, e një ditë do të tërprohena. Për Zotin e lumë, Zotin ka thonë, edhe shpirtin nuk ja marë dikujt, e ai nuk kërkon falje muhe, pa ja qitë ato marëzirat në ledin. Kështu thotë popullë jonë. Pa janë zirë në pa, veprat e tina, që ai është duke i fshej, nuk është duke kërku falje, për ta, ka me janë zirë në pa. Para pak ditëve patëm masakrën e Izbicës. E 47 vjeçari, unë zua ty në kufi, që ishte i shkrum i zhdukur, e në realitet, si pas informatave dhe që janë plasu të këne, ai po del se ka qenë pjesmarës i asoj masakre. Allahu nuk ta merë shpirtin, pa të turpnu para masës, para njerëzve, para atyve familjarve, qysh ke ftyrti me u balafaqu me ata 120 e sa familjar në ditën kur dhe dalsh para tabeles e gjukacit, si do të balafaquesh, po si do të balafaquesh në isër me Allahun dhul gjelal, andaj dashurit e me, edhe neve të kemi kujdes, të jemi të kujdeshëm në punë dhe veprimtarin tonë, se Zotin nuk na i merë shpirtin, pa na i nëzirë në pa, edhe të mirat, po edhe të ligat nëse nuk kërkojmë falje. Zotin është i hidhrum në këtë njeri, që Zotin ka mbulu me të mira, por Zotin nuk e ka besu, për kundra zi e ka mohu, dhe për kundra zi e ka neglizhu. Allahu thëtë, Khudhu fa gullu, thumë lë gjahime fa sallu, merne, lidhne, goshdane, dhe hodhi në gjahnamin tim, innehu kane la ju minu billahi l'adhim, se aj nuk e ka besu se e vërteta një dit do lë qfaqët, e vërteta do del në shesh, do thot një dit, wala yahuddu ala ta'amil miskin, dhe aj ka privu njerëzit nga ushqimi, nuk ju kanë ndihmu njerëzve për ushqim dhe për kundrazi i kanë ndaluan ato. Kurani flet për të kaluarën, për të ardhmen dhe për të tashmen. Kurani ngjall shpirtrat, mendjet e njerëzve. E kur xhenetlit po i pyesin ata të xhehenemit, ma salakakum fi saqar, çka ju pruni juve këto, ha? Çka ju pruni? Asnjë përgjigje. Ndëgjani dashurit e mi, shiçani kriteret. Kriteret e ndëshkimit. Thot e para, Kalu lem në kumin el musallin. Nuk i kemi rasë Zotit kur në sejshde. Kur në sejshde si kemi rasë Zotit. Mjerë për ata cilë si binë Zotit sejshde. Kur Zotit sejshde. A i cili me mendje madhësi nuk i bje Zotit gjeleshan unë sejshde. Aja është mohus, aja është përqeq, shpesh, aja përbalton me fen, një pjesë e tyve. E dyta kriteri dytë, o alam në kunu të imul miskin, i kemi po njerëzit me nevoj, po nuk i kemi ndimu. Kanë nevoj për gjera elementare, nuk i kemi ndimu. E treta, o kunna në khudu me alkha i din. Jemi përzi me njerëz me shok, kemi bo shako për tjertë, kemi bo shako me Allahun, kemi bo shako me gjenet, kemi bo shako me gjenem, kemi bo shako me hoq, kemi bo shako me gjami, kemi bo shako me njerëz me virtyte, me vlera, kemi bo shako të këti në ko për plat, doshurit e mi. Të këti në ko për plat. Kemi bosh a ko. Runu për kësoj shëshërijet lig. E katërta. O kuna nuk e dhibu bi jo mi din. E kemi përgënje shtru. Se ka, kemi me dalë para zëtit. Kemi me urin gjallë. Kemi me dhonë logari. Kemi me marrën librat. A? Kemi me u peshu, kemi me u marrën në pytje, e kena përgënje shtruan këtë. Kjo në ka pruneve këto. Hatta e të në ljekin. Tash në ka orë dhe vërteta, po qenë ka vënë.
Doshurit e mi, shtoj e mirësin, solidarizohu me njerëz, me nevoj. Allahu Gjeleshanu po thot në hadithën kutsi, robim, pse nuk më vizitove kurin e shaj I smut? Pse nuk e vizitove një njeri të smut? Robim, pse nuk më dhe ushqem kurin shaj I uritur? Pse nuk I ushqeve ata që janë me nevoj? Robim, pse nuk më dhe me pi, kur une isha I etur? Njerëzit kanë nevoj. Robim, pse nuk më veshe, kur une kisha nevoj? Voj për roba Shumë njeriu do të ka nevoj ha? Shumë njeriu ka nevoj Po për kundras di kësoj që e përdormi Në poplin ton, në vendin ton, në lokalitetin ton Tek ne shqiptare, tek ne muslimanët Ka bereqet, ka dhunti, ka mshir, ka rahati Ka dashamirësi për njëri tjetrin Dhe shembujt e këtil dojmi mi nxirë në pa Më pëlqej shumë 65 vjeçarit jam ledhën 70 diçka mi euro për çku për ta ndru njërën veshk në Austri Eve u gëzun, shumë u gëzun mirë po kur shkoj në dhum për deri sa po I merë terapite nevojshme para se me hy në salën e operacionit gjithë natën nuk fjeti se një djal 27 vjeçar ishte aty I shtrim e prindrit nuk ishin të mujt me jabo parët e nevejshme ju ishin hargju parët smujshin me jabo parët e nevejshme e vaj kishte nevoj për transplant e tërë natën nuk fjeti kjo agja 65 vjeqar e kur zgjun mëngjes erdhen mjekt për ta dërgu në salën e operacionit tha jo ose jo tha jo se ashtë një djallë këto ashtë kombasi imi 27 vjeçar është, ai nuk ka mundësi për ta bërë shumën, për të hyrë në operacion, për të hyrë në listën, për të bërë transplant. Unë I kam 65 vjetë më shumë. Jetën e ka përpara kë. Unë e kam rri moshën time. Unë e po dëshiroj që këtë veshk, apo këtë shumë, me ja dhënë këtij djalit. E shkoj lojmit e mjekët. Shkoj lojmi të personeli mjekësor, shkoj lojmi të motrët medicionale, shkoj lojmi të drejtori, u paraqet mjeku tha, une e baj papare operacion, asistenti, une të asistoj, papare, une të baj këtë shërbim motra medicionale, papare, dhe vendosi drejtori spitalit, që të dytë për njëherë, ti fos në salën operacionit, dhe dalin të nesrit të busqeshur të dytë. Fa këta janë shqiptarët e vërtit Për deri sa ndoshta dikun në Evropë Në njohin në një form tjetër Ka shqiptarë të shumë të këtil Që janë human, që janë sportista Që janë intelektual Që I shërbejnë ati vendit ku jetojnë dhe ku veprojnë I tregojnë vlerat e tona Këmptare dhe fetare Andaj doshurit e mi vëllëzër dhe ju motra Ti keni parasysh këtë kategoritë të njerëzve Se vërtit janë me nevoja Të shumëta dhe kemi mundësi për të qenë ofër tyve. Shejtani ka tri plane dashurit e mi, dhe po e përfundoj me këtë. Plani I parë është thotë, ti ban mirë, a I ta kthen me mos mirë njoje. Bona I thove, pse s'u thave faleminderit, a I hidhërohet. Kështu që ky thotë, unë e ma nuk I baj mirë, nuk ju ndihmoj njerëzve, a I nuk po më falenderojnë, a I nuk po ma din mua. Plani dytë I shejtani thotë, ti jetu bo mirë, A I po thot, ja lyta kryt me okol këtina. E ma shtrova. Tani kjo thot, për I me kjo më ka ma shtru muhe, e më ka përdojë, më kur kujna si ndimoj. Gabem, kjo plani shejtonit ashtë. Mos bjen groskën e shejtonit. Mos bjen groskën e shejtonit. Se Allah o thot, kuran, inna ma në të imukum li vajhillam. Unë ata, unë ju shej për hirë të zotit Ju ndimoj për hirë të zotit La nuridu minkum Gjeza Anuala shukura Nuk du as shpërblem As falenderim prej tyve Për hirë të zotit dulgjelol Dhe plani treti shajtanit ashtë Bile, kur ta këthen dikush me të keqe Bile aja të të thonë U gëzova që ja këthejvan që të formë Po, po, që shto thujnë ata Për këta ma unë I kam byllë Dhe as kujt kur Nuk I ndimaj dhe nuk e përkraj Këta janë planet shejtoni doshurit e mi E planet e rahmanit Të mavit Allah janë Ndima për hirë të zotit dhulgjelal Se zotit ka më të rujt e ka më të ashtuën E zotit gjeleshanën ka më të idhonë Gjitha mirësit e kësaj botë dhe botës tjetër Allah unë a përdur për khajrë dhe për të mirë Elhamdulillahi Rabbil Alemin